Ma che si risi filigiar, da si radica mezzar. Alo. Baba şaşırdı. Alo. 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 Baba, Arba, mësë të jetë me paqë është të bajt. Mësë menën që ka konë për ta. Ma. Arba. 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 Menën që ka konë për ta. Këtë. Hej. Arba. Mësë jepë që të nësë sikër kuj. Hej. Qëtë sa, Arba. Qëtë sa. Arba, që të sojnë nga ta. A të veqë më pështetit? Mërzit. Qa mërzit? Qa ke? Qa ke, Abba? Qa se mërzit, mërzit. A ka pi? Jo për ti, nëse ka. Më mërzit që është jo? Po ka pi birë e ka ka përzia, se gjithë birë ati ka përzia ku pi birë. Më të lose! Arba. Qa ke i bre? Qa e mërzit? A që më dojmë gjumit? A që? Hajde më shkutë do më gjumit. A që më dojmë gjumit? E se e përse dhe shtrat. Hajde. Hajde. Përët më të shëllë dhe. Oshë mirë. Mërzit. A ti heqë i këto? A? Shtriko, shtriko. Ja, do të qikuj me limon. Ja, për shenë dhe më gjumë. Po, po, bëja, bëja pak. Tjera të. Në, më zi. Marë o bërë. Po pak kapi e pak umërzit. Kapi, pak pi me t'i gërë në shumë. Po kapi? Pështë e do dhe flenë të tash? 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 Pështë e do dhe flenë të tash?